Nuk ka pas zbritje me bezë, s'ka pas skenar tjetër, me kushtin që ky njeri të respektoj Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Ne do të shohim se çka ka në atë marrëveshje dhe jo kush jam. Ne s'mundem me pengu një marrëveshje LDK, VV. Aksioni im ka qenë krejt spontan. Nëse atë ditë kish ndodhë konstituimi i Kuvendit, nuk ka pas zbritje me bezë, s'ka pas skenar tjetër, s'ka pas organizim tjetër. Kjo është një manipulim i radhës i Lëvizjes Vetëvendosje dhe kjo nuk është arsyeja sepse s'ka pas. Unë e kom marrë një aksion simbolik me kushtin që ky njeri të respektoj Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Për ne është me rëndësi çka e jo kush. Pra, për ne është me rëndësi institucionet e ardhshme të Kosovës, a do të futin Kosovën në gazin, në projektin amerikan të gazit, a do të krijojnë, respektivisht ndërtojnë kapacitetet me qymyr për energjetikën e Kosovës, e të tjera për secilën pikë, dhe në secilin variant, kushdo dhe çfarëdo marrëveshje që del nga parti tjera, ne do të shohim se çka ka në atë marrëveshje dhe jo kush janë. Pra është tepër e qartë, Aleanca mbetet në qëndrimin e njëjtë sepse ka qenë e para dhe e vetmja që po flet për përmbajtje e jo për emër. Ne nuk mundem me e nal LDK mos me pas një marrëveshje politike, mirë po të jenë transparent me publikun, me qytetarët, me gazetarët, me gjithë popullin. Ne s'mundem me pengu një marrëveshje LDK, VV, nëse ata i kanë premisat, nëse ata e kanë një marrëveshje të tillë, le të vinë në Kuvend, ta konstituojnë Kuvendit, mos të shkelin Kushtetutën, por ta zgjedhin edhe presidentin. Ne me kolege kom diskutu, ndoshta është mirë me shtu edhe një kusht që të zhbëhet ligji për shtetësinë e Kosovës, është një ligj i cili po e dëmton Kosovën. Të ngrisim shqetësimin dhe alarmin për zhvatje buxhetore që po i ndodh Kosovës gjatë kësaj periudhe jo kushtetuese. Dhe jemi duke fol për gjysmë milioni euro zhvatje vetëm për pagat e militantëve të Lëvizjes Vetëvendosje në zyret e qeverisë. Është e qartë se janë 463 të emëruar politik në institucionet qeveritare, pra po flasim për kabinetet, këshilltarët, shoferët e të tjerët, të cilët kanë qenë të emëruar ligjërisht para zgjedhjeve të 7 qershorit. Por, sikurse është e qartë me Kushtetut në nenin 72 dhe në ligjin për qeveri në nenin 26, ai i cili certifikohet si deputet dhe jep mandat e betimin si deputet, nuk ka të drejtë të ushtroj detyrën e ministrit në qeverinë e Republikës Kosovës. Rrjedhimisht, që atë ditë, asnjë i punësuar nga këta ministra uzurpator tashmë, nuk kanë të drejtë të futen në zyret e qeverisë. Shuma e përafërt e pagave të këtyre militantëve të Lëvizjes Vetëvendosje në zyret qeveritare është 486.150 euro në muaj. Pra po flasim për shumën 486.150 euro në muaj, të cilave i shtohen edhe mbushjet e telefonave, i shtohen veturat dhe karburantet, i shtohet reprezentacioni e të tjera dhe rrjedhimisht e kalon shifrën prej gjysmë milioni euro zhvatje në të buxhetit popullit Kosovës. Fjalia e famshme e cila po ndodh sot është gjakderdhja financiare. Pra pikërisht këta që kanë ngritur këtë fjali në publik, sot në mënyrë tepër të qartë po bëjnë gjakderdhje financiare në Kosovë.